Ditën e njëjtë u zhvilluan procedurat e punësimit për mësuesit nëpërmjet portalit Mësues për Shqiprinë. Përmes tij u është dhënë mundësia të gjithë personave të cilët kanë përfunduar studimet e larta për mësuesi që të konkurrojnë nëpërmjet tij. Konkurimi është zhvilluar në muajt korik dhe gusht me anë të dosjeve plus provimi që zhvillohet në Tiranë. Drejtori i zyrës vendore Arsimore po Gradec, Sotiraq Mangëri, u shpreh se lista ka qenë gjatë dhe se ditën e njëjtë janë punësuar rreth 25 mësues. Ajo çfarë ka më tepër rëndësi, sipas drejtorit të arsimit, ose portali Mësues për Shqiprinë, është bibla e punësimit për mësuesit. Dje ne zhvilluam procedurat e punësimeve nëpërmjet portalit. Pranë zyrës arsimore, një komision prej tre vetash, midis tyre një specialist dhe juristja, kanë zhvilluar këto procedura. Lista e portalit, themi drejtën, është e gjatë, janë rreth 347 mësues që kanë aplikuar në profile të ndryshme, ku më të ngarkuarat janë arsimi fillor, gjuhë letërsia, apo gjuhë angleze. Dje kemi punësuar rreth 25 veta, procedura ka vazhduar e tillë, pra afroi vendi i parë, ai që pranonte do të shkruante kontratën, ndërkohë që deri në zaurimin e vendeve të fundit. Ka pasur kontrata me afat dhe pa afat, në bazë të orëve dhe vendeve të lira që krijoheshin. Shumë e besojnë, por ndoshta jo të gjithë, për të thënë që ne e dim se si funksionojnë gjërat, e dim që mund të bëhen në dorë dhe mbi dorë, mund të ketë ndërhyrje, mund të ketë edhe elemente të tjerë, por ajo që them me mi për mi, portali njërë për njërë është bibla për punësimin e mësuesve. Mund të mos e besojnë, por kushdo është i thiru që të vitë shikoj në çdo moment se si funksionon në mënyrë transparente ky punësim. Të gjitha procedurat për punësimin e mësuesve janë transparente.